Shqipëria gjendet prej më shumë se 2 vjetësh në listën ngritë monitorimin ndërkombëtar sa i takon pastrimit parave dhe ky sipas ekspertëve është një sinjal mjaft shqetësues dhe një sfidë vërtet si në periudha fat shkurtër edhe afat mesme. Në parandalimin e pastrimit parave kanë rol shumë faktorë të brendshëm dhe të jashtëm, thotë Gjergj Vurmo i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, organizator i konferencës, por përgjegjësia kryesore për ndëshkimin e autorëve bie mbi institucionet shtetërore, por përkundër tyre vërehet tolerimi i kësaj dukurie prej politikës, thot ai. Zbatimi i ligjit të jetë korrekt, i drejtë, ashtu siç duhet në gërmën dhe frymën e ligjit dhe pa ndërhyrje politike nga cilat do qofshin. Po thoni që politika i toleron këtë fenomen? Patjetër. Politika i toleron, në raste të ndryshme kemi vënë re që politika madje edhe i ka frymzuar. Dhe besoj që këto janë praktika të cilat duhet marrin fund. Drejtuesja e Qendrës Studimore Open Data Albania, Ranita Braj, thotë se paratë e aferave kriminale, trafikëve të narkotikëve dhe të korrupsionit ende arrin të penetrojnë në Shqipëri për shkak të hapësirave ligjore të parregulluara. Për më tepër, shumica socialiste ka gati projektin e radhës për amnisti fiskale, pa rregulla të qarta bankare mbi burimin e parave, thotë ajo, e cila ka rrezik të madh për ekonominë, klimën e biznesit dhe shtetin shqiptar. Vetë drafti amnistisë fiskale, nëse fillon të realizohet dhe konkretizohet, ka një terminologji dhe ka një element, ka një aktor me shumë risk. Ajo që quhet personi i cili fiton rezidentin, statusin e rezidentit fiskal. Pra është një shtetas i huaj i cili ka marrë iniciativën të bëjë një lloj regjistrimi ekonomik në vendin tonë dhe në momentin që hyn në fuqi amnistia fiskale, ky rezidenti huaj tatimor në vendin ton fton të drejta shumë të ndaja edhe për të legalizuar pasurinë e tij, por pas pasurisë pse jo edhe për të marrë të drejta të tjera që kanë të bëjnë me pasaportën apo me shtetësinë. Drejtuesi i Qendrës për Kërkime Ekonomike Zef Preçi thotë se nga pikpamja ligjore ka një përmirësim të masave formale, por ende mungojnë akte nënligjore për zbatimin faktik të tyre, gjë që flet për mungesën e vullnetit politik për të frenuar pastrimin e parave në Shqipëri. Është një pikpyetje shumë e madhe dhe fakti që ka një zgjerim dhe intensifikim dhe sofistikim të korrupsionit si dhe të nëmerit pastrimit parave ngrihen pikpyetje e madhe nëse ky vullnet politik është i pranishëm ose jo në gjitha segmentet e shtetit. Tashmë është një fakt i njohur që nuk janë vetëm sektori i ndërtimit që është më i dukshmi, por objekti pastrimit parave janë bankat, janë duke përfshirë dhe një numër investimesh të natyrës strategjike si dhe kontratat të llojit partneritet publik-privat. Studiuesit mendojnë se ligjet ekzistuese të përmirësuara sipas kërkesave të Bashkimit Evropian duhen zbatuar me përpikmëri. Ndryshime ligjore duhet të mbyllin shtigjet që ende mundsojnë pastrimin e parave, sidomos në sektorët e ndërtimeve dhe të tregtisë. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.